Përshëndetje, popullat të dashur, mirë se ardhët në episodin e radhës. Sa episode e mbo, se kom haru. 7. 7, jo 8, sa? 7. 7, 7. 7. 7. 7, 7. Mirë se ardhët në episodin e 7 të podcastit Camalam. Pra, jena këtu me Aslanin apet, Sugjën apet, Dula sot e ka bon një update. Naseri këtu, edhe une moderatori si sa herë që e moderoj me shumë vështirësi këtë emision, pasi që para emision... Aslan, mos të pengojmë loçka? A dal? A dal, Çu dal, hajde. Alo? Po? A, jupi. Po, vlla, dje, po, që thira. Çështjen e kontabilistit, ma dhan numrin. Po, e po, baba ma vonë të thiri, tash jam i zanë njerë. Po, të thiri masanej. Po, se jam i zanë, jam një qizim, po. Hajde, hajde. Ku shku? Ej, hajde be, ej! Hajde, loçkë. Po, mirë be, për një telefon më njerë qone. Një me, a mi shim telefonat? Shime, be, shime, ma mirë, mos pengojnë apet. Pas ka ra dora dhe kama, dhe çka kjo, huma. Be firma që shtu kanë erdhë. Edhe? Me A e biznes. kryte? E sosa, unë. A, po, Okej, mirë, a hajde, mujna me vazhdu tash. ku me e unë e porzit? Po, do me thënë puna e kontabilizitetit. Ka da ka se s'kina ina, ato ka. Aha, Dhe se fillim e Edhe si emisionit. dush na fal që të Pro. ga pengum. Si që keshtu tregu porzit, dhe me thonë unë me shumë vështirësi e moderoj këtë emision se mas kamerave shumë bullizoj, një nuk e dini se s'kam naj kamerë me incizu të ankonë dhe me po se çfarë llafe të rona më fol Aslani që shitet dhe me laqe. A në të vërtet kjo është një majmun klasik. Ja, që, bullizëm para kamera. Bullizëm para. Që, unë barëm mas kamera si bëj. A unë e barem në app playboy, nuk më shef na si ti. Ti barem shefësh, gocë e blume e përmlume. I je pa gotë mlume për mlume. Syzat i kena sponsor pi Michael Dudikovit. Aslani ku i merr? Nima ku i merr bë s'kum vet. Në pazarve të shemsa, të kushi. Ah, të kushi, ah. Respekt për okej, Shemsën, respekt. faleminderit shumë, Shemsën, respekt. Shemsën. Okej. Sot Nesër. mas nesër. A ne, mos nesër. Çka kena me fol, a e dini? Gjimon. Hajde për hajr. A e dini çka kena me A fol? kemi na ranu shumë ajo. Jo. A, Është mirë t'ju kallzoj se këtu është baca. Pas të deshte me na kthjell një herë me sabah. Po ndryshe emisioni atë incizu në 10 mëngjes, ta dini. Kjo nuk është e çudi e madhe në 10 mëngjes, se epizodat tjera keq çka i keni pa në 4 sabah i keni sost. Edhe kështu që mos u habitni që për herë epizodat kam pas energji pak ma down ka funi. E, për qatë edhe Dula ka thonë në porzi që thash e ka një update, ka thonë Kini me pa ditën sa ka me fol. Edhe ju një të po ju, do me thonë, sa të nalë hiq. Dullo, na lerem pak, ha? Po. Ne u shkam na lerem. Foli nëse. Okej. Çfarë të fol? Çka kina me fol sot? A e dini? Hajde. Hajde. Ti je Kina krye vepra këtu. Ngone. hajde. A u konë ma mirë atëherë? Ashti. Wow. Do me thonë krahasimi Atë i kohrave. po, Të atëherë ka lashta kon më dhe mirë. të Pa lashta. reja. Atëherë ka kon. Princi me Atëherë ka kon më princezin. mirë se shtaj. Atëherë ka kon më mirë se shtaj. U sos emisioni, dulëm. Mësosën, ajde, se çu. Atëherë kanë çu- kanë. Hajde. E, ishte një koment. Pse Aslani çohet për herë? A ka naj shpjegim Po, ajo? Kam bicikletë, be, me do njerëz i korriq. Ah, pak. Ej. Po vetë ke zgjedh para Male, me po. Suzuki. A po kur të shoh në vitet ti të jo suzat. A pa rrisht. Jo, ja, me suqën si kam. Oh! Me fol ka dulla shumë. Po, çka kem thonë? Jo, kjo nuk Qa ka është të më fon? besu. Çka kam fon? Pa shallaj real ka ka. Po, kjo ka me sabah. Realitet. Kështu që problemi ja kanë te ti që e ke bërë emisionin 4 të natës. Pa, katër, sabah gjimit më i mirë. Skuza Dullo, kjo nuk ndodh kur. Okej. Aslan a u konë më mirë atëherë ashti. Shte. A u konë më mirë atëherë ashti. Atëherë. A u konë më mirë atëherë ashti. Atëherë. A u konë atëherë më mirë ashti. Shtash. Okej. Me që hinëm këtë temë, do më thonë të shpyt jo kështu. A mendoni se fëmijët janë kënash më shumë atëherë apo sot? Edhe bile nëse keni ndaj rast me kallëzu të fëmirisë, mujni me shprej këtu me neve. Pi dullës për janisë, më i madh. Okej. Hajde dullë. Unë mendoj që në në atë kohë kon më ndryshe, se s'ka pas për shembull e, e, Internet. pa rrjete sociale, tash fëmijët shumë rrinë nëpër telefona për sen. Ne ne për shembull na mbledhën edhe tan ditën na kon veç jashtë. Mhm. Edhe kena lujt lloj lloj lojash. Po. Edhe për shembull tash e, Më fala, mund më kallëzoj Pa? çfarë janë ato loja që i keni lujt? për shembull kena lujt s- Sony si PlayStation. mshelsa, futboll ose shembull kena lujt kutegjik. Ku të gjik? Po. Ka luajtur edhe në lojë dulla, e dini çka o lluk. O lluk e ka marrë kështu, petardën e ka shtënë në shtëpi atje. Edhe Ka kallën e ka plas. Kjo nuk është gare, ka realitet, ka Po, lluk. po Qa realitet. pesë që ata ka kjo anë me këtë vesh snin, se o lluki kne ka majtë. Ma men, së dish tash fëmijët e bajnë ama e dini besoj kur vitin e ri kur krishshin, kur dilshmi në sabah i mishmi ato që kanë met pa, pa Po, krisë po, po, dhe i nesër, plasmi. me. Ama i si i plasmi. Ato që ishin, dhe më thonën, atë ku kallët ish kish hupën ajo, Po. ishte ashtu edhe me kallët ajo nuk plasma. Çka bëjshmi? E kallshmi, e, e thejshmi, baruti dilke në midis, e kallshmi barutin, Edhe më ajo shesh. dilke kështu dhe kur mshelet ajo Plaskë. plask. E maj me një rast, Po. po, E nisja, po. e nisi e pat marr, a jem sheli, aslani i zumirati sin të qërke, unë pak si anësh jam konë takat me kall, mu vesh në dhimshin, aslani të sint, e nisi durt. Tu tre të pat me plagos me petar. A, a e përfundove? Jo, ka muhabet, ki ka Jo, dalë. ka. Ja, sa sa ta ti do të fol. Si Hajde. sa është më kallëzoj. Bin bile kam edhe një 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 rast se si se kena seri me me ullukin. Unë me dha kisha Ar, për Ullukat. shembull, Ar, A, ar. Njeri ar, ar. Po, po, me njeri. kondak Edhe- ka marrë ki. po. Edhe e, e misha petardën e misha edhe këtë mrisha e isha nalu ose Stoj! edhe patar njërin dikoj shi. edhe edhe në petamnu petardën edhe edhe mbajnë nalu. Ai e mave kur ka krisha jo pa ajo plumni bim rajna si shef ka shin si. Ja kam zatu sini këtë ma zia ka bo. Unë, çka kisha thënë për dallimin e fëmijëve në atë kohë dhe në këtë kohë, në atë kohë ne për shembull kena kajt kur na ka marrë na kojshi, na top na ka plas, na ka prej, ashtë e kajnë vifia kur ju be. Ai do çaja dallimi mas shumë të, edhe unë e di që na kena luajt shumë te kojshia te aga e tema, e mami na alkoj i mungojshin një ditë Po, qeremide, edhe u pat bo si një lloj koshi. A be mishmi letra, qa shumë letra, me izolire lishme, edhe ngulitshme aty. Zakucatshme. Mm. Që ta e majmë mas Po, shumë të sa. Aslani se ma men se ki... S'ka lujt beshin. o, pi. Jem ka njeri shkolla, Po, për libra, atër mi gjenje kon. Po, Që ata, a di çka thonë, për të Einstein. lexuar më shumë, për të mësuar më shumë, bosh i mençëm. a shif një rastin. Po, po. A une, Faleminderit shumë. a une për shembull, unë kom lujt shumë lastik lujshëm, kësej shumë me Po, me na me nga tre Alo, hupke për herë. sot e herë. sot ki do Nuk e thot marrë. simptome. Se ma- lastik. Ka lujt lastik, ki ka lujt? Sa Lastik. lojë, lastik. Me qika sa e, kom qa, lujt, lojt me a, kje, va, va. Lastik. Ma mirë se qikat lujshëm lastik. Ka Me në nga- ero me nga bëjke. tre, e ma me Me nga nga tre, një, me nga me nga tet, kur u deshke mu sallaku. Po, ma ma shumë Po. je kon si raçe. Sport, Sport është lastiki. lastiki sport është. Çashtu ja ka nisë Elvisi. e di? Me lastik. Sport, Aslani s'na kallzoi diçka, s'na kallzoi Fol me dallimin. leva, aslanin e të folë. A, ma mirë atëherë, a, sot. Po, ej, na e kena pas atë pjesën tonë që am definitivisht besoj tash i kanë kitë kushtet, e di, nuk ka diçka që ju mungojnë. Ë, besoj që ma shumë kujtime të mira dhe kenë fëmijët sot që janë, se sa na që kena pas. Se na kena ditë edhe me hek, këto sot besoj S'tin me hek, ja. kupton. Që dallimi rast, një rast që kam e përmend, që më duket shumë interesant mua, u kon me Naserin, se di Naseri sa e ma men, besoj që e ma men. Atëherë nuk kena pas, nuk kena pas, thonë si kanë shtaj. Se shti kanë shumë. Po, qysh. jo. E, e maj men hamburgeri para më nish, u kon 40 denara, 50. 30 unë e maj me, unë jam Okej, A e ma me 30, të drugstore. tamam. Do të thonë ka mundësi edhe që ajo kohë, do të thonë 30 denara, ma për me mbledh na 30 denar, u dash në 2-3 javë. A më thonë, unë i mbledha, se shumë muaj kam hamburger. Thosha ti mbledh ndërsa ta ha një hamburger. I mbledha parët, e mbledha hamburgerin ishte me Naserin. A më jep një kaq pa poni. A më jep një kaq, thash po. Ai dy be pisi çfarë kaq. Gjysën e hamburgerit e maj me me, me sosa, me Au, ba, me unë nervozoha se të gjitha 3 javë ti mbledh ama parët. kështu, me fol drejt një në 3 vjet dika isha. Edhe më thash, unë Naser shumë be kaqe. A unë ishte kam e kaq më pak. Tash bërë më pak se shumë e ka sa. Për zdytja atë ka pasë. Aslan s'dia e ma men, unë te e kena pas një, një rast, e, ishmi të vogli, pat mi mledh më duket ti 15 dinar, unë e 15 dinar, pat mi dashuru me blej peshk. Ha, s'e di Se më çfarë. Po, po, vëllaj po, ka 15 dinari pat mi Më mledh, sa pesh ato nuj që ishin Po. që lëvritçin. A bash pesh origjinale ke fjalën. Po ne me ato të veta mos A është naj di- loj pesh. Jo, jo, që ishin jo, do, jo, hajde. jo, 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 bashkë kështu original. Original, jam, hajde, hajde, Po. s'u këto. E pat mi marrë një tegel të madhe, Po. pat mi mush me ujë dhe 30 dinar pat mi shku e pat mi blen një peshk edhe kena rujt peshkin. Ah, se. 15 dinar ti, 15 unë. Ama buk kanë harru që du të mi u Tro- ble, kanë copë pesh. Jo, s'kina pas pare, s'kina runa, s'kina pas pare. Kena pas parë Allah, i kena dhënë bukë. A që ma shtijës, mteki kështu. me hamburger, unë e di Aslan që ti paramnon një lutje e bajke Aslani, ama Zoti ja pat pranu lutjen, thike, se blesh mi hamburger, o vlla, se mua bet hamburgeri, thike, o Zoti, inshallah s'muna të ha hamburger, të mblej baba im hamburger, valla. Po. Edhe tha, s'mun pi veshve, diçka shumë i dhimbshin vesht, edhe një me baba im tha, ha, do daj sen, tha, ki hamburger. A e ma men Aslan ajo? Jo. Edhe të beti hamburger se ne hajke, jo, pi dhimtave, unë e hongra apet. Të para shurit Unë jam kënaqur ka Ti ki hamburgera. hongër jeshil do njojën. E vërtet, e vërtet. Një me është asë e vërtet, Aslan, se disa të tek. Jeshil Jo, e ka s'u hongër. kuptohet. Okej. Unë avën edhe një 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 një- një Hajde, rast. aga, dull, sa A, nëse nëse ba. jam fon, okay? Hajde, ka ngullu pa që pas këtë në rast. Asnjëri se dini dhe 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 ka A e di ti? Po, mare. e kum përjetu. Edhe e, u u u bët më mbledh me gjemt e dashë, se do çika dashë, demek unë kisha merak si, si ushtri me bë, loja. Ket me Fakt. loja, e ka lasha, E, me. e, A diçka, falësh e, pak e, ka me e, ndërpreje. Se na në emisionin e parë më duket ta dytën e kena thonë që kena me kallzu dull- dulla au kanë lufta su kanë, po. Ki vetë ato kallzu. S'ka nevojë me kallzu. Janë të kuptu njerëzit kush është E dini. breshka e dini. komunale. Jo, breshka be, bungallovi. Bungallovi. Shpirtnisht është si breshk. Edhe me me gjemt e dashë, edhe aty në ku- koshive. Fëmijët më patëm mbledh, unë unë u zgjeva si komandant i atyre. Ama ish ish Jo, dimën, komandanti joni e, po, ti. edhe edhe ish dimën, edhe thot, me, me lujt edhe ish një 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 livadh i dashtë aty mas mas shtëpiave, u deshim me ecë pak një, si më thonë një 200-300 metre. Edhe at, ato janë rrinit kejt, në rrenë edhe unë anësh edhe hecën e barë marrë ato. Kur të ka lejbe një qenë, a jam, a shumë larg ka qeni. Vetë sa kum një qenë edhe, e, ktheni pse s'ka luftë. Edhe u kthin kejt. Ej, o Sa lezet që të e prek dhe knaqë. jo, no, jo, se për Po, sa të më diçka shumë të fortë. Sa i përket fëmijëve atëherë edhe shti, do me thonë, unë vesh një sen muj me, muj me cek, se dikush e përmen i bifin, dikush lojën, dikush ashtu, ashtu, valla, kur kush si përmen, si përmen i parët, valla. Parët, për parët ti e di, unë jam të thonë, ti 15 dinar, unë e 15 dinar, kina blej peshk. Mm. Unë i shoh, valla, fëmijët, për shembull, bëha vetë, ja, 500 dinar, në shkollë me shku me 500 dinar, edhe thot, jo, pak i kam. Apo të blej takis 500 denar, një një chips Seriozisht ta e kam, blej, vallai kum një, ka kum një rast, pi fëmijëve atje ku ku ju ushtroj që në trening. A be baba jam shumë pak parë më ka thonë, 500 dinar. Mm. Me shku në shkollë apo, qysh be, o ti, 15 dinarëve ne i kina Mirë, po, pas edhe e kina zonë. Kqyre, unë jam në kundër të asaj, ki pa, shpesh për herë përmenin sikur, ej, përpara na ma shumë kina ditë mu knaq, e di? Për herë përmenin si, për herë çdo gjeneratë që ven, thonë të mek, na ma shumë na knaq, ju s'knaq. Mendoj se realiteti është, këto janë të knaq. Po. E vërtet, Këta janë të valla. knaq. A e di që janë do gjana që kur sikur lakmojnë aslan, thonë sikur në kohën e kaluar ma mirë e kanë, po e di sa sene mundën me i kthy si në kohën e kaluar. Gratë për shembull tash e kanë ma lehtë e shlojnë makinën veç me një dukme, me Aslan, një pull, veç edhe diçka. Ne ti marrin teshat, ne ti lajnë dorë nëse i merr malli për atë kohë. Ose për shembull, ne kena përjetu babës tem me i çu letra në gurbet, letër bash i kena çu me post, e kena çu ja kena kallzu një ndodhje që na ka ndodh, ai letra i ka mri mas 3 javëve ose një mujve. Mas një mujve neve ne kena harru çka i kena thënë. Ai mas një mujve na ka shkruajt, apet letra ka mri mas një mujve, do të thonë 2 muaj ka ndodh, ai na ka dhënë përgjigje neve çka ka ndodh te Pa. letra e fundit, Pa. edhe ne kena harru mos çka është muhabeti, ja kanë shumë më e rënd. Pa. Nëse dojnë me këti le çel letra me post. Ne mos tilën telefon, ne mos shifën me kamerë. Kështu që ka dhe shumë sene në çat kohë që janë të Pa. mira, nuk mundem me thonë që këtë janë. Nuk e di, në, me Aslanin e patëm ba një loj, e patëm ba e, telefon, me e kriju telefonin me penj edhe me tas. Në më më, se Edhe ka me gjamin, mame. ka, ka Edhe unë e marr Edhe e kishmi gjamat karshi, edhe bash e kina ba e, Interesant edhe ishte. e debe sa interesant se Do të thonë Për për ata që shembull- nuk e dinë, do të thonë bëhen dy tasa, normal tasa, pej, lidhen në mes veti, e nëse fol ti këtu, një meti më thonë e ngon, Nihet. pa. del Nihet. zonin deri atje shkon deri te një meti. Do të thonë, Nihet, e për Telefonin shembull- nuk ka e ka zbulu Alexander Bell po që po Po, them ne, po po, një meti edhe Aslani. Ja, edhe Aslani. Qatë metodë kur se kum, se kum kuptu qysh funksionon. A ki ka problem me vesh, për çata? çata? Funksionore që Po, një me ka funksionu. Peni do me thonë e çoj ke zonë. Ama jo, një mas do veta që kishin probleme vesh, nuk meneshin që është Jo, nuk më nëse te veshi, do është të mrena të diçka. Truni, a, Te mrena te Gjish be këtë truni. Mja që i lalkës kryen e ka një pej që jam a vesht. Kam e shkepu shteun e udhës. Se dora më a nuk shkepot. Unë jam të thonë qysh ka funksionu, se jam të thonë që s'kum ni, jam të thonë qysh ka funksionu, se ajo u ka përdor. E, sa mirë që mund me këthi njerëz të veten me një të thonën, a ka funksionu? Qysh, çka thash be losht ka? Nuk e di. A qish? Qysh ka funksionu, se kum kuptu. A ka thënë, a ka funksionu, sa kisha pas qef, a ka funksionu? Mos ma ban ma tërë, se boll tërë e kam. Se më pshti ta nalja, ta kthejna dhe ta shofsh. A ne bëtë shof na? Ala më mirë, ta shof na kush është fituesi. Mirë. I një teglës hajvar. Pra pyetja e radhës është kështu. A ka dek burnia? Rraga. Ka dek, kismet burrat kena mi pritën të sugja, gratë të ne, qashtu, do mlehet me ketë. Po e di. po. Po, e di, unë e mendoj se jo bashkëjt, ama 80% po. Mare be të kore. Mo kanë me dek 80%, ku ka vend për mi varros kejta të burra. Mare të koftë. Se valla unë Njeri që ka përjetu lufta, lufta, lufta. Shpinën edhe e te fortë. daja vet luftar që u kon komandant i të vet, aty hajde me me. thon ka dek burnia. mos e nervozo. Ai, shë kush a 3000 bu euro. aty. A a do ta një shej më? Ai 20% që për ti ato thonë që s'ke vdek ala o vlla. Mare të koftë. Mamin. Mare të koftë. Pse be vlla? A ta përplasi apet? a? Jo be. A ta përplasi apet? Që a a e do një shembull konkret? Po far shembulli be A e deshti do me një lufta, shembull lufta, lufta ka dek burnia. A, Dua ne, veç po, pak. bash për A e do ata. një shembull? Nale veç pak, ngo. Për para, baba, Dhe baba, edhe baba. Po edhe baba këtin, po edhe baba ati. A di që na ka bë? çka të ka bo? Çka të ka bo baba këtij? Po vlla, veç kundrat kur i kena ni, që janë të artë, trak, trak, neve kam të kanë shtlu. Sot, djali jem, always, shka bëndë qanë? E, s'be. Edhe, A burdi mi thonë veti që tasha? Jo, veç ki nevoj pak me kap gjerin tan me e trëshit. Edhe besoj që Ose rregullohet. ose kjo. çohet Alaudini që e gjalin tan. A ta bi, Një terapi. si dush rrepë, si të mush, ai për është? A di çka thoj? Afroj veç pak losh ka. Çe kusha bëri fort, masi ta mshoj ka çashtu. Mshoj sa marit marre vesh gomari thoj. Është unë jam gomarin këtë rast. a? Jo be gjeli vet. Ajo, dri- Si zot. Hajde Agaslan. Agaslan, hajde. Agaslan, ai mami, a di çka? Edhe unë mendoj se burnia ka vdek këtë përveç njanit këtu. E kam kana gjath. Oh. Është një tip burr. Au. Sinonimi burnisë është ki. O, që çki, O, edhe ai ka shku. zdi pse menoj që kuron natën vonë, vesh vetë në shtëpi kur s'e sheh kërkush. Se di pse ki skuta që e ka të vënuar edhe të lajt ejnë. Ama këshire, ej, para me, okej, ne, edhe unë besoj që është burrë vesh, në qatë kohë, para me me si shkronja, germat, ishin veshën burrat atë se kohë. Z, I, Z, R, T, F. R. A di çka është interesant? Para mendoj, e, po thoj. E, ju, ketë Po folni si e lan. Vesh pak, vesh Ma pak. këtë për ti janë të fol. Hipotetikisht po thojm, ato burrat që kanë vdek ketë, që janë veshën me veshje kombëtare, Po? i kthejmë tak e ti thojm burrat sot që janë sakllam janë si çiki. Çki. Po çashtu është e vërtet. Edhe në vërtetin keni më kallzu. She. Se edhe E, për shembull. Pyetja që i ke e Alkës është se burnia ka dek në ditë sotit përveç mua. Qa je të thonë more, o budall. Dhe me thonë veç unë jam gjallë. Edhe këto tjertë janë ketë pishpirika O budall. që i lejojnë dosene, jo ajo, jo kjo, o vlo, ma përpara kur ka ardhë burri, kur ka ardhë burri në shpi, ketë shpije u ka qunë kam. Edhe s'kan mujt mi thonë, a, Po i ka thënë b. a, iq, as bë, si kanë thonë. As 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 bë. edhe, Një edhe, pishë për, edhe për qatë, shtaj, tanat mirat i kanë, edhe s'ka ku një qarë burni, burni lëki. Unë jam t'i këshirë fmit, gruja ka shku e, me shoqet e, në kafe. Rambo, e di sa zore kum pas deri sa erdha këtu. Ja be, për një me. Delën be jashtë be, Përpara. se e kanë marrën, e kanë marrën këtë atë mentalitetin e amerikanëve. Francez. Përpara, kur Se ka pin koll, Francë kur ka ka lidhë koll kjo. burri vlla, ka koll në momentet kur am rënë sigur ka koll, këtë janë dritë. Shte ki koll veç kur i be grip, jo. vlla. Ja, ja, vlla. Jo, ja, ba, ai që vlla, vesh- ja, vlla, hiq. Astor. Se thave kur kanë hi burrat përpara. Janë Pa. çu kom. Pa. Kur hetin në shtëpi, a çohen në kom. Po. Jo. Mos rrej, be. Jo, jo. Mos rrej, be. Vallahi, Bash e po. menoj, be, bash e menoj. Ti tu Vallahi, hi po. në shtëpi, a Gajmeru ka shtrinja, ti ka qit. Jo, ma, Gajmer, dhe, jo. A ja burr, ala. A Gajmer që mos e... Edhe alko. Edhe e vënë, WhatsApp. A një a Gajmer ti mos e krahasosh me mua është. Po me po më po Se qy. kja burri vetëm që ka me gjallë. Ka dalë, a Gajmer, a Gajmer s'në të qotë për gjallin. Si kur Omeri ti e unë qona në kam, më fal. Pse? Jo, ka Po dalë, bashkë me në aty që ka qosh. dallim, Aty Respekt. ka dallim, ja, ja. Ej. Mos i ngatro punt. Ta përmbyllim këtë temë, po veç unë edhe diçka desha më shtu, nëse ma jepini leje. Se zakonisht na kur thojmë burrnia, këtë kapëm te pjesa e granimit. Realisht burrnia më e madhe që ka hup është pjesa e besimit, pjesa e me dhanë fjalën me majt, pjesa kisi përmeni, a jena për shembull, pyetje kështu serioze, a jena të gatshëm luftë nëse ndodhet, a do dalmi këtë luftë, çka do bëjmë? Unë A, E, Unë e dal. Kon të pas komandirin sa e këto. duron qytetin që ke. Se di për këtë sen. Veç mos left në qenë dikuni se iki. Unë Unë për shka i tash komandant Breshka. Se shpinën e ka shumë të fortë, e duron qytetin, sa, sh, sa shkopi janë thinë shpinë të këthina, Ma, ma bëtë kam shpinën se barkin. edhe barkën e kitë but boll. Ja, barkin qas, ja. Vallai Tash bilaj, bashkë me inshallah nuk ndodh, veç se më ndodh lufta, nuk ri sikur komandantat e, na për restorante, po unë shkoj në front përpara. Po veç, e A, keni. kur, kur janë, kur, Çka ka kur, një janë, zori. kur janë, Çka kanë veç. Atë s'fungin lule kur lule. janë nalta kamera, thot kam qef me nejtë midis ati, se përpara e hap lumin, përba se ha shkelmin. Ja, ja, se. Lot shko, unë menoj që burrnia nuk ka dek. Po veç ndoshta ka, ka marrë pushim mjekësor. Po. Pra pyetja e radhës është se a keni ndaj sekret që s'ja keni kallzu kërkujt? Në publik, a? Te Aslan. Edhe me bo publik këtu. Po, me Pitona? publiku, po. Okej. A më losh kam kallzoj. Po, masi kallzoj këtë, masani prapë do më bulldozoni. Ja, nis. Është Pjasa e doria! Jebe se ka drejta dhe pra. Pjasaj dore, do më Po thonë, de, pja, dora. Dora. i përshëndesim edhe sponsorat e tonë, be, që e mundësojnë këtë emision, be, o ti, be. Dora edhe Best Mobile, be, qa dini ju për luksat, be. Edhe Besti ka dalë, a? Po Besti ka dalë. Ajde. Bestin e bravo. kena pasur që kena Unë menoj bërë që ka switch. hi. Ka hi dhe ka dalë. Bravo, që ka hi dhe A ka e dini dalë. shka Best? The best. Okej, unë du i pari me kallzu sekretin, më thoni lidhi me Best Mobile. Sekreti jo se ka telefonat më të forta në botë. To. Si kallzoni më kërkujt. Okej, Hajde, vazhdo. faleminderit shumë Best edhe Dora. Vazhdo ti. Po. Ëm në seri e di, nuk e di, ju e dini. Një cilësi kam e kallzu që e kam, më pengon shumë, po që kjo realiteti. Dhe më thonë harroj shumë. Wow. Ama çka harroj? Për shembull nuk uh, harroj termine, nuk harroj raste, nuk harroj mohabete që kena bu. Po harroj diçka që e zonë ndoshta shumë, jo shumë kështu me rëndësi dhe që do i harroj shumë. Si Nuk për ishte në shembull, krye hiq. si për shembull, Si për shembull, e di një rast që Vi, kanë nejtë jo të rast, shaki. jo rast, jo rast, kam Ti miliona mujtit. raste. Kanë kujtu që ja kanë vetë. E kallzoj këtë rast. Do me thënë Po në... leve se këtë e vejta, nuk vejta ti. Edhe ti, O, edhe ti harrona. fol basta. Po. Ama harrojmë do këtë. Harroj. Harroj çka kam e fol. Çka kem të folë si ke Jo, do të thonë këto kështu raste si asi. Çka harroj? Për shembull, a kom marrë me kerr. Mu në shtëpi me shku në kom. Tu bum, më të habit, na kur e shoh në shtëpi kom ring, ai kerrin pas kom marrë. Se rast harroj. E rasti çka mund me kallzue, do të thonë nisi pi më të voglës. E kam zakon, më thonë me bicikl shkoj në xhami në sabah, edhe e lati edhe një jaci e marr zakonisht. Bicikl. jo që më kujtohet jaci, më kujtohet ndrek. Ama kur shkoj ndrek me marr, tu dal harroj. E tham dhe ma një kindi. Një kindi harroj, në aksham më zë jaci, atë njerë edhe më ka, ka përthën me ditë. Përveç se njerë te Isabega gjë te xhamia, ta ambullanta e kom lanë, e kom harru dy ditë, mu ka kujtu. Ama ka snopali shtu në këto, dy kur shkova i kishin vet. O ja. A ma shumë të që më ka ndodhur që e kom harru e di biciklën. Nana ime tha bicikla s'në s'është. Thash, mm, hera, se e parë që më shkoj, thash ma kanë vet. Edhe thash, no, shka me boshte, pas ka një dikush në bor, ma pas ka vet. Mas dy jave më thirre nisin telefonën dhe Naseri. E i thot, të qakin tanë e kina pa e, lidh te ëmbëltorja Bern. Ne ta kallzoj këtë pjesë veç. Okej, kallzoj. Ishmi prish tu po. pi kafe te ëmbëltorja Bern, e shoh të çakin, të çaki Aslanit. Kishte shumë mushtëri mrejna. E shoh na i kallzoj Aslanit, Aslan, i na te pa të çakin tan, po s'na te e marr një herë, se normalisht i lidh. Edhe e pritshmi kush është mushtëria që të dalë klienti, që ta kapna, t'ja kallzoj në një muhabet. Po jo, kështu ndodhi. Do të thonë, ë, se unë kisha çelësin, e drinit, provoj e tha mush me çel. E çelëm, e nis tha shumë mirë, tha, mos e çel. Leje. Po, ta Se, shoh për shembull, nuk kam dokumenton e që ajo bicikla është e jemja. Po. Tha leje se ka mundsi ai që ta ka vet ti. Thot polici thot e jemja, pse të më vet? Po, mu ne veç biciklën kështu teme?" bëjshme, edhe edhe u njerësum ka pak. Po, kur. Aslan veç pak, a e kem shel ti vëlla që to herën e fundit, po, para Jo, sa jo, kohë. jo, jo, më interesant. Unë hina mrena, se thash ta vetmi kush është e njeri, a më tonë, se këto përgatitem me rreth. Ah, po, ne ne veç. Hina mrena thash, o vëlla, thash, kjo bicikla çtu, thash, kush ka ardhur? O vëlla, thash, që dy javë është kjo bicikla. Ah, Unë mendoj që 2-3 muaj, po më hajt. dy javë. Dia. Zripi pak. Ai, da E, zbarro. Shiko ke sekreti jot, ëh? Po. Gjysë roge. Unë e pra dhe e kallzoj një sekret, ju e dini. Është besoj që kurkush për publikës nuk e di. Ne të vogli kur na kanë kena shitën vojtzime, kena shitën soka të tre vllaznit, që ke që bot arkitekt, e di, unë që bona fotograf, vojtzime kena shitën. Edhe e maj me një rast, shte e nisë, e di kur bërtit ke, në pazar shitshme, se fukarallë kena ka pkut të vogli, edhe nisi ja bejke, vare një jajca 5 denara, Maqedonisht, ato që se kuptojnë, do me thonë, vojet zime 5 dinar, Aslani e ka një ndryshe. Valla jajca 5 denara! Valla bila jajca 5 denara! Kështu që që kjo është një për sekreteve që nuk e ka po, publika. interesant. Ajde, Alko, nëse jam mush me Ë, dhënë ti përgjigje. Unë kam u lidh pak me Aslanin që edhe unë e kam për shembull një një ma shumë unë e kisha quajt Aslan defekt këta sa sekret. Unë emra harroj shumë. Vallaj po, ma kallzon Mm. dikush emrin, për shembull. Okej, do më dalina pak me Së shit, ne po. maj men, o vlla, mas 5 minutave vetëm, qysh e pat filoni emrin, e harroj, ama me ftyrë se harroj kur. Po. Më thonë, e di ftyrën, më ma kallzu muhabetin, këtë maj men shka folna, emrat së një harroj. Qash mas e na hina në dyshim, unë të shoh. E, a, a thu, ato teorijat konspirative, vakcina e Covidit, ma ka bo, pleqnia 30 vjet, hina, tu sërqua, tu lexu, tu ashtu, o vlla. Këtë materialet i gjeta, truni, informacion si të pa nevoj shumë e zë kur ta kallzon ti dikush emrin. Edhe thot ti nuk i je për këto, ti rasja kësaj. Ti miru me çetër sen. Kjo Po, nuk nëse të duhet. përmend pare, çato maj men. Po, E, një do më thonë edhe unë, kjo pjesa e harresës edhe puna e jerëm, do më thonë. Momentin që jam shumë i angazhuar me projekte, me sen ndodhin çdo sen, si jerëm, si harroj. Momentin që jam nisi pak projekte pak më nal, më pak me punue, s'harroj vëlla, se jam pak më i Unë qetë. sot që e kum di që jam incizu më herët, unë gjithë natën kum pa ndër të e bo podcastin. Unë ç't probleme kam. Kur duhet me bo diçka në sabah, gjithë natën e shoh ndër, derisa Mhm. të çona. a, a i ki vrejt një sen me këshire, që bash e, e, po lidhna me tije. Bona alarm, mu qu në 8 e gjys. Parin alarm. Dytin alarm e bona 8 e 40, edhe tretin alarm e bona 8 e 50. Do me thonë ka 10 minuta hapësirë. Qysho e mundshme, vëlla, unë ditë dit normal që unë në 10, 11, do me thonë pa alarm. Veç pse kina përmend so, prom që kina me bo podcast sonte, në 8 më ka dalë gjumi. Mm. Hiq pa alarm. Qysho e mundshme, do me thonë, qysh, qysh e instalon truni këtë sen, vëlla, pa alarm mu I, çu. i update, update pa Jo, po, ma nuk, nuk ka veç tonë, të ketë më me E di, e ndodhë. di, ndodh. A kina e sekret vëlla që se dina për ti, e? Që as ti vetë. Dulla, Po, komplet po. është sekret. Po, Dulla, hin me hin, hin me kallzoj bumë të kujmë shef, losht kam. Nga e pyetja një Naseri që A kina e sekret që as vetë se di për vetin. Po. Cili është sekreti? Është Nuk e sekret. di, s'm kujtohet. Ë, Është Harrova. A do pak me të... Jo, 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 ta ju kujtu, kujtu, ju valla, kujtu, jo, do me të ju kujtu, Aslanin, jo. Më kujtu, në sekundën e fundit. Jo, Hajde. është pak diçka, shembull isha aty në pazar shi çfarë unë sigur me Naserin me këto. Ah, Sa veç po pak. të ki kallzue. Është çka ke. Ja, ja, s'ke kjo. Edhe unë e, ish një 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 pazar i vjetër përpara shi që në ramt aty në. Çka mos? Edhe unë si si asen edhe e, e, e pata pa një lojë sh, shumë interesant në, në atë kohë. Edhe unë shesh me bleja, si, sikur se janë 20 denar. Ama në, në atë kohë ku ki e pare, vlla, në me, me se i shiq misajnë dhe me, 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 me blej luks. Na u duke luks. Edhe unë t- tu afru, tu afru edhe, edhe desha me e ve. A, Sa e kom marrë, edhe që tash një gjepës, edhe diçka dhe më zë njani. Ama sot, sot valla ja di për, për fëndet Se ati është që, shumë ma profesional a bon 10 me. se sot, au, e, jo me vetë në përgjepa, po shtetin komplet e kisha zhduk. Keti kive me shtet me... Mirë, do të thonë sekreti i këtij kana që është hajduk. Po. Hajde vëlla. A ja, mos jam valla. Ka, ka, ai, ai, mos mos e dha. Ani, sorry, sorry, sorry. Tash e para Se s'ka dhënë Alka njerëzit. kur ta postoje. Si u bë Hajduk Dulla? Ai. Hajde shte, Rujsh ka fol së gjë. Edhe politiqan Çka? kanë Jave, ditë politiqan. Për A ti mu ti nashta kanë e dini, koleg. për mu nashta e dini, ama publika nuk e di. E di, ka ka Unë- të Azizit i ngon shef. Kur eh, kur jam vetë në shtëpi, Bravo, ka ka të Azizit. Bravo. Bravo. Ka ka të Shpia Azizit i A ngon. ka ty në sekret? Buri vetëm. Ti kuro shpi, Ja, kur jam në Be, shtëpi, be, be. unë kur këshiri futboll, unë qatë shumë që hin mrena nase lojtarët, ket, i shaj, ka, Buri dajës edhe Ket, ket, hallat ket, ket. grujës. Po po nime, edhe atë asit shame, për shembull, e kam vesh shumë të keq, se munona me hek, ama, Afrikës. Para më Ama- ne, më thonë mi urue. ama Father ta fuck. dini Kanë qajtë që mos lojtarët, në që se i nguc lejmë, ta dini që i mua e Pisu ka, që si ka. se E, edhe pse s'lidhet Shumë me shumë. këta, ama me si pa përmeni futbollit vetëm tek një rast njëri na kanë me një shoqëni edhe e dojka e shumë ekstrem Interin asla. Edhe ishte të këshirën Interin edhe vop ishte punë finale, shumë e strashnë muhabeti. Edhe vop ka funi pret bot 0-0 që të hin në penalla, kur dëngë e hani gol Interi. Sa riqerën ati djalit, s'ja përmeni. O, ka funi do ta kthejë lojën, o, e han edhe një gol 2-0. Që më gjema jam të çunë. Valla ka shkuar vetë se, u kanë ardhur zanet e nishmi veç. Kur e ka bo be një dy herë aty marina. Zum, zum. Pasha zotin, Allah pra njeri. Veç ka shojnë apo dy vija qëto, qëto, qëto. E ka fut lava bojë. Se dy golla, dy zero. Gëm, gëm. Pasha familjen. E, më falni se mos ja nalni me pak tu. Jo, jo, Do të e liresh, kallzoj, po, po. e kallzoj. A, e kryta? So, so, so. Okej. Hajde, pyetja e radhës është kështu. A keni ndryshu apo jeni ala me çato cilësitë e fëmijës? to, Ti sugjo. ja, s'kum ndryshu, mut jam, jam kanë, mut jam. ja, me, po nime, n- nuk muna me gjetë naj dallim, ama se njëjtë si fëmijë, si ashtu, veç se jam pa sherr pak, e kupton. Ju besoj se callit. Po që kjo më shumë kam gref qef. pak ka budalla, jo ka fëmijë. Po, këtë e kum pas pin, pin zvoglim. Pin për zvoglim shembull, budalle ka. E, ju kum besu shumë njerëzve, edhe, edhe shta ju besoj. Ma, ma alkën shok, që i beson sillet. Ha, alko, e ram këtë që kjo. Jo, jo! Mos e njoh djalin. Kënaqet, kënaqet me më shumë ke. Edhe, A e sosa ka? e qatë kisha pas qef me ndryshu, mos më ju zonë të shtaj i madh. Nise pita Laudini. Ose një ka ka dalë Edhe qetë i hek. e ke një gurin më të madh udhës tën. Unë çka kum ndryshu, mendoj që e kum ndryshu. La dytë beno, këti këti fundi. Fol. Unë e kum ndryshu peshën, jam kon shumë i dobt, i vogël, edhe mendoj që jam kon më i zi se shtej, edhe pse njerëzit mendojnë që jam Po, i zi. interesant. Po, Jam kon shumë më i zi, po lekura më doket kur trashët. Çelet. Mirë, në kabullizëm që kjo live, në emision. Gishni të shtim, po, shoh duk. Kur jam alkohol, si kanë i zaifti. Kur jam kanë unë, kur jam kanë unë i vogël, jam kanë shumë i qetë, hajde. Ama shtej, Alo. i qetë jam veç kur flejm, vlla. Edhe jam i qetë nëse ja futi shti box njerë të kallzoj drejt. Ta ban me njerë ta përdor. Bëre, lirisht. Me këta marrës, që të nuk shoj. E, do me thonë, që të muhabetin i qetë kur flejm. A e keni vrejt një sen aslan, se di e keni menu nërë. A e ke pa kur e shofna dikan me naj kert fort, ose jeton me naj shtëpi të mirë, ose e shofna na për pushime luksoze, se zakonisht që i bajnë do punë pak jetë të mira. E di ato njerëz, a ke pa farë fjale e përdorna? Po ama ne flejna rahat. Masi kur ta menojsh, qysh flejna ne? Dy trena ze gjumi, të pas gajle çka të punojna nesër, dhe kena punës dhe kena. 10 herë çona natën, çomi sabasit lot sikur me pas sharu 8 kubik dru. Po ama ne flejna rahat. Normal që flejna rahat, s'ta kum ras box pi fati që. Dullo hajde te loçk. Vesh pak më fal. A e dy pyetjen sho. Po. Çisho? Që kemi ndryshu, veç pak. Ose e keni mlu kam. Fol pyetja çish ke? Valla, që shkebe pyetjeve. A keni ndryshu në cilësi? Kur i koni vogël. Se gjatë ma shumë. Edhe gjatë. Hajde, mirë, ke, hajde. Dallimi i vogël, edhe tash, a ke ndryshuar apo çka kemi? Qajo është. Çajo, Çajo, një, një, okej, a- a një. ke Qa t'ja ndryshu? kuptimi? A ke ndryshu në cilësi kur i koni i vogël? Hajde, Kur i koni vogël. hajde. Se shtej e rrit. Po, që e bëjmë Ma ma. faj, të ka qenë ngjyra, t'ja e rrit be. Ja unë qem kon gjithë. Dullo, një më më ti al, apet ti je. Anja ma, me me mene kum ndryshu. Me men ka azoglu. Se s'ka lidhje. Hajde. Ë, cilësi, për shembull përpara kisha merak me, me bë e, gjeste, veç më. Një ra vëmendje e njerëzve ose në për Femna. darsma, në për edhe femna dhe. Në për darsma, në për sen seriozisht, përpara shembull e kisha qef përpara me lujt vallet e me ku jam të lujt mirë e sen. Si mari ma Ishte për gjithë ke. ishte vend kodin, vend shumë A i di se kina shlu darsmën teme, dullo? Pa. Shpijës teme janë habit ti që shkësejshe. ja. Valla po. Shumë mirë këcen. Shumë mirë këse. Po, Di qysh, e merr atë stavit. Cum, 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 ta. Ajo ajo është Atë Trend qosh një lindje, vlla. performancë, no, një herë është, ja bësh. Pa të këci edhe njerë, qëto Ta pi shtena- dytin kata ma Ta shtena një shotën. A mund është me këci, a dhe pa lidhe me këci para publikët, dja ta shohin që këcen? Ha? A Cëllë, është për këtë? shembull. A e bajmë në fund mas ta sos mi hekmi shtë në ce këto. Okej, ë, Dullo, prime, a, a, a mund është me këti? Jo, shtyja, ma a që Po, përmena po, në fund po, të po, mëse. s'është Një me e problem. kam. Po valla. Nuk është problem. Ekskluzive. Ama nëse përkrani edhe ju, shembull. Po, ti- bare, cili- këtë kina met majt në shumë kra kina met. Jo, jo, i- jo me fleturu, jo, jo, kështu përpara. Okej. Edhe, a ke tu thonë diçka mas ne? Mjuro Çka njerëzve për në si? shembull, përpara kisha merak mjura njerëzve në si, ishta shkruajtje. Se ju be Mas mas qafe ju be. Sigur që pa cekë edhe na seri përpara shembull bësha në në laf elefant ose sene, tash shumë rundë më si veç ato Gabime. kikset. Shti e ki bo stilin. Sot ka Talat fol ma Xhaferi. shumë. A, a e meriton një aplauz Dulla sot? ka Bravo, bravo, shumë faleminderit. Alka shife që nuk ka ndryshuar. fol? Po, ki çaj cu. Ë, uj, Ai, oj, Çecu. mega bu, me prek. Mos është më mos e preket shumë. Ah, jeni s'pika. Au, e, ki pak ki pak ki pak çire ka. Bëni një bardakuj. Vetëm se tu ka. Vetëm se tu kajt. Pse i tu kajt alko? Se janë e ki shok vlla. Ta ka galën, ta ka e. Kam qef mu kthi apet si fëmi. Po s'ki nevojë Alka, çashtu je. Ngo. Kur të ve koha dush me ndryshu me po update asene në jetën tonë, ama Menoj që shumë veti si kom ndryshu. Njona pi vetive, për shembull, unë në shtëpi shumë kam qef mu nguc. Me nguci babën tem, me nguci nënën teme, me nguci shoqën teme. Edhe kanal se di, a gabim që kjo është e mirë. Mm. Edhe pse se Këshire- nuk mundesh me e vrejt nër, a i ti hi nerva, a si ti hi Jo, nerva. unë mendoj që është Realisht, më fal, realisht nuk bëj të tepru me hajgare. Ama Atë Më me thonë- me Golden Eagle e ka shumë të fortë. Kam e kalzu ato. Ajo është e A, rëndë. Nuk a bëj e dira se- shumë të tepru me hajgare, ama se di nër më Jo, në që që ajo unë është mendoj e që rëndë. nuk i ka të teprume se ë, nëse ban hajgare në shtëpi, i gëzon Jo, shtëpisë, është- mirë në është rregull. Pozitive, ka Ama shpesh kur pozitivitet del në për shtëpi. shtëpi e shoh në 5 fa, 5 gishta në faqe, se atëherë ke tepru sigurt. Se ma si e tha, Golden Eagle nuk kom me Golden Eagle me Red Bullin, no? A di shka, se mos ta kallzoj rastin tem unë, se shumë pa lidhe, vend me fol për babën tem. Okej, okej. Na seri u kon atje, di më mirë rastin se çish ka ndodhur. E di që Alka e pat nis me bo video dhe gati u bon një vjet edhe Alka e nisi me me i bo ka një 50 euro, 100 euro në dorë. Edhe pat ble Red Bulla, baba vet nana vet i shtëpie, edhe e ban para babës vet. Çebe na ser. U bona unë sebep, ja ban safe të provu Red Bull. Ai, di be, a ka Muhammed që ka këshirë be kështu. Me pas naj duk me n'ket që mund me nxjerr pinke. Unë jam mos e me vloçka. A ka Muhammed gjiraj milioner a ka kra ka ki vogël. A një një Ama i ka, ç'të sa ban nxjerr? Po. A, më Një rri është diçka. është interesant ti Naser, babgjyshin tem e një. Është shumë tip serioz. Alko ti ju se njihni, shumë më serioz. Djalin çka e ka. Ai shumë zavrak. Ai çka i ban be? Ai është i smun babgjyshi jem, nuk është edhe bash mirë. Rrishtrin, janë gjithë për kome ngren për tokë. Si si Jo, stila, jo, si ashtu, stila, edhe unë me Nuredin i bëjna babës teme, Po. miqës teme, dajës teme. Ama seriozisht e kam, nuk e di, a është e teprume, Është a s'e super, teprume, është po super. puna se unë kur ngusna në shtëpi pasha Allah nuk ngusna me ndaj qëllim. Do të thonë, Po edhe për çik. unë pi dashnis ngusna. me Vesh ti njerëzit s'ki që qef ti me e di. nguc dikush, Ja, se ti kam qef. Qish s'kam qef. Qish, po pse ma Ja, këtë ajo Po e stufë? është- maj këto se po ma nal një lafin. Ta përmbyllni me unë, domethënë. Unë si i vogël, i më kam bajgi zavrak, i kom pas do cilësi për shembull, kom pas qef shumë nguc, edhe bajatet i kom pas qef shumë. Hala je bëja qor. Tash ja vesh në podcast çto, se zakonisht nuk jam, kam thënë. Ma edhe me arkën kanë qef pak ngucmi. E çatë e kom ndryshu normal, ka ndikuar pjesa fetare, jam përndryshe i i nguc shumë. Shumë i kom pas qef bajatet, e kena mbyll për sot dyqanin. Edhe mos ka bajat. Okej. Pra njerëz i kena edhe dy pyetje të fundit edhe me kaq do e përfundojmë punktatën. Punktatën, Po, ose këtë cinkël. cinklin. Ë, Ose këtë episod me S. Një me vë, Ej, ja, nëse me lodhe, pasha Ja, Allah, nëse. në mora be kam qëto vesh pakës. Po që shkruhet, bë, asla, Me lo, zë. edhe ti kam qef Me përfshi Z se ti shkruhet. i lexueshëm. je. Epizoda shqip. Me Z S, shkruhet. S, Me Z. S, S. Me Z. Na pse i them epizoda, do të thonë që bash me Z. Me z, me z, me s be. Vete chat GPT be? Po vetë ti be, po s'ka nevojë po më, më s'ka nevojë me vejt, unë e di. Me s shkruhet. Me S, pa çfarë ditë me be? Hajde, a, që Gabim e ka chat GPT, hajde. Edhe ai gabon. Edhe ai gabon, nuk kuptoj. Qa ke pitja? Pyetja se Pikja me spanak. Qëre, ti je, ti je, jo që je ngelafsh. Ti je ngelafsh X2. O epizoda. Hajde, me S. Haj. Merr Shikus, kallzoni ju se a me S shkruhet O, epizoda posh a me Allahin Z. Që hin veç shkruja qatit, thuj e, që shkruhet epizoda, a me s, a me z, edhe sos në që këtë muhabet. Hajde. Që be te ki, se mu Hajde vazhdo me telefonin e pyetjen, kam. vazhdo me pyetjen, hajde. Po, s'del naj prim piku. Ej. Pyetja e radhës. Hajde. A mendoni që ju duan njerëzit apo ju kanë inati? Kur s'm ka ndodhur dikush udhës me mënal, me më thonë e llaft keq për videove që na ka pa, se zakonisht e kanë zanat në TikTok ma shumë, këtë janë komandirat tastaturave. Edhe menoj që na kanë dhënë dashni, nëse folna për njerëz që si njohna. Unë përgjithësi e kam një menim për këtë neve shqiptarëve, i kina një dy cilësi shumë shumë të gabume, një e hapna një menim për dikan e paragjykojna pa e njoft hiç, tina shumë i keq, veç nëse e shoh na udhës ose çe neve na shohin të na bo të bo video, e hapin një menim për ti të një keq, edhe cilësinë e dytë e jena të keqe që sa ta zateke dikan, një një minutë që bën muhabet me ata, po ki i mirë more kana. Po edhe që ajo i mirë nuk është për një minutë ta dish ti a i Po, mirë a i keq. Rona kishtu lidh, domethënë me çket Shumë e lidh sot. muhabetin që që e thotë ti. Mu si zakonisht, domethënë, mm, paragjykoj për me ne madh. Ë, Po, ve- veç kam e lidh, e di që tamam fjala është e jote, e di që në fillim kur kë nis ti se realisht ti vetën e ke kallzue me nimetin që ke nis me video. A disa veta se unë e të njoh ti Alko. A disa veta, jo që më thyshin ato, po unë vetë unë se e di Alkën çfarë njeri është. I nashe i thysha, ej, ta dini. Alka nuk ka çashtu. Po. Nuk është me në madh. Çfarë kështu Valla, do? dhe- Jo, seriozisht jam, Kur që ka 100% thonë jam shumë serios. vetë, unë e I- kam thonë këta, I valla. dysha i thysha 100, e di Alka nuk ka çashtu, po çashtu e ka stilin, e kupton. Ë, domethënë rolin e kum pas ashtu që me bo çat që e kum bo. Ama shpesh herë që që thove ti kur janë nis dikush bën muhabet me mua, total ka pas raste shumë më ka thonë o vlla të ku menu shumë me në malla ma i s'koke. Po është i puna ose ne kina një farë audiencë, një farë një se jam tu krenu me këtë sen, po për shembull që në Instagram 100.000 veta i kam që më ndjekin. E shtu unë s'kum mujt me mri me fol me ato 100.000 veta një me një. Ta kuptojnë se shembull unë qysh jam, a jam me në madh apo s'jam. Po tash unë çka shfaqin në internet nuk do të thonë që është e vërtetë. Se që po A menon që të kanë inat njerëzit që ajo është më shumë është pyetja? Nuk menoj që i kanë inat, po menoj që ironizohen kur kur më shohin të bo stila, realisht domethënë ato janë veç për në kamerë. Ti e Okej. di për shembull, ju më keni shokun kur s'jam burr me diçka që e, e posedoj edhe me thonë, a unë e Po kam. që kjo është puna se është interesant. Po. Realisht, e, folmi si ë ka del ka del shpirti. Ë Alka është e kundërta e asaj që i kallzon video. Dhe shumë e kundërta, shumë modest është, shumë dorëdhanës është. Unë incizimin kur nis para, Alka këtë mi ka dhënë. Me kamera, me këtë. Do të thonë edhe hiç mall se ban, a më kupton? A ti kur e sheh këtu, a më thonë duket sikur Unë e di sakt dhe unë e di sakt për çka kanë çat menim. Për shembull, që unë po të kallzoj fëmia i vogël, a kanë dikush a kanë team Suxha, a kanë dikush team Alka. Edhe Alka që me bo atë fëmin mu gëzu, për kur e ka fitu, je, Suxha, edhe normal ti si heroj, ki qef ai tjetë më i forti. S së ndel ki me thonën, unë jam shumë i dobt. Çfarë karakter e ka pas? Si cili e kina një farë karakteri? Suxha e ka ata nxehtësinë, ki ka qef me thonë unë jam i forti, hajde. Kejt Po. E për që ata njerëz kanë menu që mu ka pas rast dikush më i madh ka thonë mu shumë nervozon në Alka, unë i tham o vlla, që ata çka e thot Alka, ati nuk e thot një reale. Kur? Ka plot raste kur Alka më kallzon që s'dua s'të përmenit mirat se s'është i vend sikur na ka paguajtur për Jo, me le, lavdu, le. po nuk është ashtu njerëzit që e shohin. ç'është. Edhe ka Jo, shumë të karaktere nëpër internet që duken të këqij, por nuk janë të këqij ose e kundërta. Dikush bëhet me laçe, edhe në fund në realitet nuk është hiç ashtu që bëhet aty. Po. A keni a mendon që kanë një adull? Valla unë. Ku e din, shë shembull varet pe njerëz që, që pre, percepton ata. Bravo. Shembull ka Percepton. Perceptizira. Percepton është shumë, do me thonë. Parasta, Percepton a percepton? parastamol desht me thonë. Prostata. percepton atë shikja A ajo. vetë s'ka lidhje. Bravo, miro. Miro. Edhe shembull që është ka dikush para ftyrës bëhet, a shumë video të mira sen. A në komente shembull bëma ki hin koment me fake profil, e shembull a ki ma keq ma se edhe ose fjalën dita për shembull. Mu, muret me se, ama mendoj që më shumë janë që më dojnë, po ka edhe njerëzit që më kanë inatë për shembull, për na e ishte arsye. Ma më te e keni gja se muna me lidh me këta se i na lidh sot Na Na lidh lidh. me zgjidh. këngëtarin Sejmin Tetovës, ish më njerë e pat me fotografu dhe ish më të ecë udhës. Edhe njani udhës e nal, e nalshin, e nalshin shumë veta qatë kohë me dal foto, e nal njani u drith ka aslan. Edhe boni foto, unë bile fotografova, edhe ai normal e ka postu edhe e ka bo tag apo. Ishte në mesazhet i ven Sejmit, mesazhi që e ka bo tag ai. Para se me bo tag, një 10 mesazhe, të e shaka, motra, ka nana, ka. Do të thonë i njëjti person të shan. Po, po. Po kur zatek, ah, ai sa dun ti je. Për që ta kjo mirë është me thënë mos më ndiku pi komenteve. E di? Zakonisht komenteve të TikTokit do asnjë mos me ngu, e di? Me një mjem është, e di? Aty është Veçanti, tallavi është, TikTok, aty tallavi. TikTok. A e di për çka unë nuk i këshiri shumë me seriozitet ë komentet e TikTokit, se hinte naj hoç. Hinte naj kush që ato spjegue për Zotin. Hi fëmia 2 vjeç, e shajnë fëmijën 2 vjeç, e shajnë një hoç që atë e kallzu vëlla, ato thonë mos vedhni, mos vrisni, respektoni nanën babën e në komentat. Ha, A mune si e vrej, Ku kuptu që aty si e vrej shajnë edhe komedi çka me TikTok ju ka bo sebeb, do thonë virusin më ka çu edhe në këto rrjete tjera sociale. Edhe Instagram ka nisë kështu, edhe në Facebook pak ka nisë, ama TikTok e ka Realisht startin e ka mua pasur. në tjerat platforma shumë ma pak ose ndoshta hiç. Po. Shqyr Zotit se unë postoj çifte e të huj në postime edhe kur njëjtë hemen nuk ka ndodhur dikush më shati. Në TikTok njerëzit e njëjtë që janë në Instagram, këtu shahen ju vën një farë liria. Ai di për çka aslan, unë mendoj që kështu. Në Instagram ai që të ka follow çatina i del. Ai që të ka Mm. follow do në një farë mënyre. Po. Do me pa diçka për ti. A këtu po del secili. Shihet e hecën storin del gjint. Sheka përcen Noizy. Mas Noizit tu luftua Shefqet je Irani. Krasniqi. Jo, a di çfarë është e? Pop scroll Linda Morina. Po be, po, është është një farë lamshi aty edhe ju jep një farë ë, kënaqësie o vlla me të sha, se këshire, dikush mu mu lavdru me thonë unë e sugjën e kum zatek udhës, thot, "A, a, unë e kum sha, e kum nervozu." E di duket vetja më lart kur të sha. Po. Suxho, a penon që të doj njerëz ta urrejnë. Po, unë mendoj Bra. se ndojnë njerëzit. I dashta dhe i shajshët a vata në ka E bu, du, ju. e, Shumë, shumë. e du thajvin se osi der. Veç ë, në veçanti janë do persona që për shembull si si thave ti tim Suxho tim Alka, sa herë kur lujshmi që ka pas raste për shembull që edhe fëmi u ka nervozu s'm do mua, jo se ti ma ki rejf Alkën. Po, po. Edhe Shumë e ke në rejnë qatë- Alkën, me fol drejt. në gjatë aspekt edhe ama i fëmijë për shembull ai nuk Po, e di. Normal, normal. A kështu në përgjithësi ketë më dojnë, i baj me ishti me keshën, qase, edhe shumica ë, non stop të ja mu shmenën, ej, Alka nuk është me mene madhe, për një me është Alka, nuk është sikur e kallzon. Le e ba Alkën se Edhe- e, pa- Ama Aslan jo, shumë se ki ma qef veti kur ke. i përmbyll muhabetet me kësi lafe, e diti? Që kam atë laf. Do sëmdojnë për art se nuk janë artista. Oh, Unë e kisha prej këtë epizodën edhe çet pjesë e kisha lënë. Këtë- Pyetja e fundit, ha? Pra edhe pyetja e fundit për këtë punktat Epizod Tinklil, Z. Po. Me epi, epizod me Z apo njëri. Me, jo me C është, epizod. Me Z është. Lebe mos fleni ju të ditë me njerëve. La, la. A ti qoj aslan pa. Mirëmëngjes. Në epizodin e 9. Okej. Pyetja e fundit me ty. Po, e kërstoj gishtin. Po. Ha, krupi Ë, amoni. Atë ka ndryshu martesa. Ë, në çfarë aspekti? Negativ, pozitiv? S'ke edhe ti vlla, ç'a të ka ndryshuar një? Lele, Oh, Lele. çfarë aspekt. lele, lele, lele. Kur, kur munohesh me dhonë pyetje me kontrapyetje shumë be, shumë kënaq keq. Fal be vlla, të ka ndryshu martesa, s'ka ndryshu martesa. Dhe shtet lavdum që si e me e madh, mos e mos e presh Po vënë. lebe ti, Po, ka mos ndryshuar. më livdo, e, po Mm, Ka ndryshuar. Životin ta, atë ka ndryshu martesa. Aspekt pozitiv, A negativ. vertikalo a horizontalo? Hajde, negativ, hajde. Shka s'ka bu, shka ke me thonë për negativ, hajde. Negativ s'm ka ndryshuar. Po, po, të folë atëre. Do të nxejë valë, nxejë valë. ej. Si më shti të nxeri syzat. Besoj që më ka ndryshu martesa, më ka bo një njeri maj, maj dasht, edhe... Se, se s'jam kanë. Aslan Dilios! Shumë i dasht je bo, sa është për tatinës. Jam, edhe pak jam urcu. Au, au, au. Oh! Dola jashtë. A, be, qish Sa s'kam që me kamerë me t'in qizojve, qish s'kam kamerë t'in qizojve. O, dulla. Ai se zvret, zvret ashtu. Ej, vesh ku, na herë më be rasti me dal, se par, parkona para derës këtina, vesh me kure një. Zërë! Së në inqizoj t'ja të Po, qezve. çajo a urtu se përpara me krye murit i ka ra. Re, re. Edhe qetës qetës se çka ka ndryshuar hajt se ka kjo. Po ti. o, Dasht, I I dash. dasht, Altan, Komedian. i hesh, Baklav, torte. dashamir. A të ka bën nervoz më shumë? Martesa. Shte kthehet. Ja, ja, nuk më ka bo nervoz. Po qa desha me të thonë që më ka urcu. Okej. Që që kjo Po është. ç'to thënë gruaja Pa. ban njeri vëlla. Jo be në atë aspekt, në atë aspekt për shembull, unë nervozën e kum pas me tref, me shtaj nuk e rrejfi, shtaj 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 më shon vetit. Shtaj Ah, vesh, gllau. shtaj me të bërtit me e kam, edhe pak ma ma but. Ma qe, ma E kupton, ma- që e zbutme, do të thonë, Kështu. pin tref me shtaj për tet vesh. Ej, vesh pak, aslan, aslan. A, kjo pjesa që u ka urtu, për që. A, hina... Jo, jo, e falësh pak. Kim më duket se kupton urtim çka është, mu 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 bo ma i urt, ma i qetë, ki se të kupton nuk. Jo veç Jo, do po, jo, t'i dha po, diçka, kuptoj, po. një pyetje. Ë, Që po thot jam bo ma i hurt. A hit ajo pjesa e burnisë që pak ja ka hup edhe burninë pak jo, ha? po. Ja, për burni kit kanë ndek burrat vesh i ka me gjatë. Hajde Aslan, atë ka ndryshuar martesa. Ë, po, normal, mendoj se çka ka ndryshuar diçka që edhe nase, me Nasenin diskutojmë, për shembull, tash kur bëj video unë, përpara se kum pas gale, tash kur e bëj video e këshiri per dashtë. Mirë. Unë jam mirë, jam i Shtekerat peglat. mos shifën. Po muri mos ai përlim. A di, këtë kështu, çto sene është e këshiri, përpara se unë këshiri, shle kamerën ban, e, çat aspekt ndoshta ku ndryshu. Unë unë shumë u gëzojsha kur veçanti Alka edhe shoqënia e madhe na më thoshin pisi e martu hiç s'shoh në ndryshim të madh, po pisi kanë lind fëmijët ku ndryshu shumë. Edhe ku ndryshu për aspekt që përgjithësi më shumë. Edhe unë mendoj e kundërta, nëse njeri nuk ka përgjithësi, nëse nuk ndryshon më si të martohet ose më si të kese fëmijë, atëherë ai ka problem për mendimin tim. Bash njeri pa përgjithësi, mos me tani hiç. Ja, ja Unë ke bile e kam rekord se unë e, prindi kina jashtë në gurbet edhe u ka deshtën me rrit fëmijët më shumë vet, unë edhe shoqja ime, apet me jetën të madhe ja kena bë qarën, mas nina me bilën shta kam pak maran. Bile e kam një rekord për 11 sekonda pa mpesh s'kum ndru gjithmonë. Ai do të thonë, E, Bravo. Bravo, Ke, bravo. bravo, për jetë arritje. Sukses. Nimeti që shdi pse Pa pse na pesë bravo qe. Nimeti. A që unë për veti pampers unë që tre fëmijë i kam, alo pampers. Mburja Burr. kjo, mburja, Bravo. a kupton? Bravo, Nimeti. Fëmia vet kur tritet kur thoje pse be bab, s'm ke asë. A di që mush më bo tim pampers tani ash? A? Aha. Aha. Pas të gjalle thoje, veç pak, a më ke prek mu pampers a jo? Nine, edhe unë s'preki. Ë, për krahasim me Naserin që tha përgjithësi të martesë, do të thonë mu ë s'ka luajtur rol në sen se unë përgjithësi kum pas edhe para martesës edhe mas martesës, do të thonë unë në familje. Sërita çka tha bela? Familjen e Po kum për shtaj çmu. është i përgjithshëm shtaj. Po Po, po. Po paragoni Jo, për jo, gjithë ma jo po, çfarë. jo, jo, po, çfarë. po, po, s'ka po, ndryshuar. shko. Së gjë, atëherë u vanëk e ka 4 saat, shte ka 2 A saat. e mshen emisionin gjatë se po Shumë e fortë o vëlla, jo, po vesh inati mujni me ma pas, se unë familjen e kum dashur si para martesës, si në martesë, domethënë Edhe mas Ty ty ti ke pa martesë, po ti Aslan. ti Po, më di. okej, okej, që, E, po mene s'po madha, konsideroj mene. na hiç. Mene mama, le. Mene madhi je. Që kjo është esenca, do të thonë esenca martesa nuk ka për mu ndryshu. Martesa është Jo, dushmën ndryshon. mi majt gojlet, përgjithësit, senet, krejt, ose me një fjalë që ta kuptosh ma let, mu kon qiri që shkrihesh me ndriçu familja jote. Naim Çaq. Frashëri. Aslan, Naim këshire, Falë ti, o, Qish fol? bungalow. Qish fol një njerë kur ai martum që dy javë, Që ti ja. mas dy vjetër kur dale. Dashë me di s'jam që dy javë. Tre javë, bravo. Pak ma Një shumë. muj. Ë, unë për vete nuk nuk më bë ndryshime. Do të thonë çaj jam i E njëjtë. pse këtina si thot pro Se kur është shumë e vërtet, Po. këtë malla e thujna. Po pse për Tyre- mu s'po thojna? Po nuk ka e Po vërtet, ti ke vallahi ndryshu. kejt po thojnë për Shumë mu. ke Hiç, a, ndryshu. Kokrën e qefit se kum ndryshu. Zemrën ma ke plas shte. Kokrën Unë jo, e unë nuk pozitës se kum ndryshu. Edhe pik. Unë e kum bo strik. Rrafsh a kon, rrafsh e ka. Edhe marrëveshjen e kum bo, unë Çfarë marrëveshje? unë jam ministri i punëve të jashtme, ti je ministri i punëve të mbrendshme. Po. Ti mrena çka duhet, unë jam këto. Ah, Ministri i punëve të jashtme kur bëhet ftohtë i mrena. Qashtu. Hajde, astan ti e thove, po Po. këtë e thotë. Po pas e thon. Po, Ka ne kush piraj Hajde, këshim po. me marr me O, thon. Ke Amar, mirë, ti aplauze. lo çka të ka ndryshu na se. S'ka ne marr thon. Të mbyllim, a? Pra njerëz, kjo ishte edhe fundi i kësaj epizode ose episode Epizod Z, me Z. me z. Ka që dhënë për tush. Po episode. Qashtu. Au, çto më duhet mi çupi gjumit, ve. Po më se sa sa. Sot, këtë episodën e ke sot. Tash po tu. Kalofshi sa ma mirë njerëz, mos harroni me bo like, subscribe channel edhe me shkruajt komente. Dhe foli se pasha familjen me po me të çu. 6 minuta në ajër të muaj. Shihemi episodën e radhës. Kaloni sa ma mirë se këtu kina punë me njerëz të egër vëlla, ju si kuptoni këtë sene. Bye bye. Çay luliye şikariye ma pirundi palamande ma pirundi palamande çay çay şükriye. Çay.